Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit, le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Gabojmë, korrigjojmë, por nuk ndalemi. Rion Veliaj ka reaguar për herë të parë pas ndalimit të disa zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të bashkisë nga hetimet e SPAK. Megjithse u treguaj kujdesshëm të mos akuzonte ish bashkëpunëtorët e tij dhe as të kritikonte SPAK, Veliaj njoftoi përjashtimin e tyre nga radhat e partisë dhe të bashkisë, por i kërkoi drejtësisë të jetë drejt deri në fund. Kryebashkiaku paralajmëroi se asgjë nuk do ta ndalte institucionin që ai drejton në shërbim të qytetarëve dhe përmbylljes së projekteve për zhvillimin e Tiranës. Pas sfidës me shëndetin personal, Rion Veliaj është përballur këto ditë edhe me shëndetin e bashkisë që drejton. Por për kryebashkiakun e Tiranës, me rëndësi është se si adresohen këto sfida. Pas problemeve me drejtësinë të disa drejtorëve, Veliaj tha se Bashkia e Tiranës ka marrë vendimin për reformatimin e strukturave. Të kam nisur ditën me një takim ku morëm vendimin për largimin e disa kolegëve, sepse organizata e madhe është më e rëndësishme se një apo dy persona, të cilët mund të kenë probleme me ligjin dhe duhet të zgjidhin këto probleme me drejtësinë. Duke folur për projektet e suksesshme të bashkisë që i kanë ndryshuar pamjen Tiranës, përpara ekselentëve të shkollës Jemal Stafa, Veliaj foli edhe për korrigjim të gabimeve që mund të dalin gjatë punës. Është e pashmangshme që në një organizatë komplekse dikush të çdoi, por pyetja është si sillet secili prej nesh kur përballet me këtë problem. Ndaj mbetem i vendosur që kjo siç kjo organizatë ka bërë Tiranën historinë më të madhe të suksesit në rajon dhe në ndryshimet e korrigjimit për transparencë e luftë kundër konfliktit të intereset për punonjës apo ish punonjës të jetë gjithashtu modeleri për të rritje për mirësimi. Veliaj tha se shumë shpejt, bashkia do të marrë masa konkrete për të rritur kontrollet në strukturat dhe garantuar transparencën në punën e saj. Në ditët në vijim do duhet mendojmë me kolegët e bashkisë disa masa konkrete që duhen marrë, në mënyrë që të kemi një kontroll më të rrept e një parandalim më efikas ndaj çdo lloj devijimi potencial nga standardet më të mira publike. Pasi Bashkia e Tiranës duhet të jetë kampione edhe në procedurat e prokurimit, garantimin e transparencës dhe shmangjen e konfliktit të interesit. E ndërsa drejtësia do të bëj punën në mënyrë profesionale, Veliaj thotë se Bashkia e Tiranës nuk do të stepet në projektet e saj duke përmbushur premtimet dhe duke mos cënuar besimin e qytetarëve. Majoranca miratoi me votat e saj Komisionin Hetimor për dezinformimin. Sipas Partisë Socialiste, ai do të analizojë deri ku ka arritur ndërhyrja dhe financimi Rusisë në media të caktuara në Shqipëri. Opozita kërkoi shtyrjen e kësaj çështje dhe tani pritet edhe votimi formal në Kuvend. Ende nuk dihet se kush do ta drejtojë komisionin nga ana e majorancës. Opozita nuk është e gatshme të votojë ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar për të luftuar dezinformacionin dhe ndikimin e shteteve të huaja jo miqësore, të cilat përdorin median, teknologjinë dhe paratë e errta në fushatat zgjedhore. Gazmend Bardhit nuk i mjaftoi argumenti i majorancës se kjo vjen pas marrëveshjes që sekretari Blinken firmosi në Tiranë. Kjo çështje është sensitive dhe duhet të trajtohet me kujdes të veçantë. Ne bashkëndajmë shqetësimi për ndërhyrjet e shteteve të treta jo partnere, në përmjet të gjitha formave, mirë po do të duhet që ju të qartësoni iniciativën, të na informoni ne dhe gjithë publikun mbi çfarë do të bëj dhe për çfarë po kërkohet. Flisni për marrëveshjen ndërkombëtare, marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne nuk dim asgjë për atë marrëveshje, pasi nuk na e keni vënë në dispozicion, edhe pse kushtetuta e detyron qeverinë që të na vendosë në DNI. Majoranca argumentoi përmes Bledi Çuçit se një praktikë e tillë është ndërmarrë edhe nga vetë Bashkimi Evropian, i cili po ashtu ka ngritur një komision të tillë të posaçëm për 2 vjet. Më vjen keq që kolegët e opozitës shohin me paranojë çdo iniciativë të majorancës, por nuk është ky rasti për shkak të zhvillimeve në përbot. Vlerat e demokracisë perëndimore janë më të kërcënuara. Dezinformimi është një nga instrumentat që po përdoret gjërësisht për të cënuar vlerat demokratike. Këtë nuk e themi ne, por e thot gjithë bota perëndimore. Parlamenti Evropian pati një rezolutë me një komision të posaçëm për këtë punë. Do të bëjë një analizë të plotë të situatës. S'mund të jemi ne imun kur nuk është SBA-t apo vendet e BE-s. Është në nderin tonë të adresojmë sa më parë. Jam i bindur se ju do i bashkoheni këtij komisioni. Majoranca dha votat e saj për këtë çështje në konferencën e kryetarëve, duke kaluar për votim në seancën plenare. Ky komision i posaçëm do të angazhojë anëtar nga 4 komisione të ndryshme parlamentare: Komisioni i Jashtëm, Ligjet, Siguria Kombëtare dhe Edukimi.
Ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kristaq Kume, ka propozuar që drafti final që do të dalë nga Komisioni Dezinformimi të përfshihet në ligj. Kume tha për ABC News se ngritja e këtij komisioni është e vonuar pasi shumë media apo portale duhen frenuar nga shpifja. Pasi të kaloj votimin formal në Parlament, Komisioni do të nisë punën, e cila do të zgjasë për të paktën një vit. Ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pret që raporti final i komisionit të sugjerojë ndërhyrjen në ligje për institucionet e sigurisë, inteligjencës, pse jo edhe për të ndryshuar kodin zgjedhor. Një draft i cili duhet të miratohet pastaj nga Kuvendi i Shqipërisë për ndryshimet që duhet bëhen në ngrehin legjislative. Tonë dhe ngrehin legjislative nuk është vetëm një ligj, siç pjesë e tij mund të jetë për shkak të ndryshimeve që mund të bëhen në kodin zgjedhor, për sa i takon probleme të financimit me financa nga shtetet huaja ose nga organizata ose individ jo shqiptar të huaj. Pra. Për të çështje, të tregoj se cilat do të jenë mekanizmat më efektiv ligjor dhe institucionet më efektive ligjore që duhet të përfshihen në veprim që duhet të përfshihen dhe të bëjnë pjesë të veprimtarisë së tyre, identifikimin, parandalimin dhe dënimin. Ana tjetër e veprimtarisë së Komisionit të Dezinformimit do të jetë ajo me portalet apo platformat online të cilat shtrembrojnë lajmin dhe realitetin në interes të palëve të panjohura apo të huaja. Përpilimi i ligjeve dhe rregullimi sidomos i rrjeteve sociale për Kumen janë të vonuara. Nëse kemi asnjë sot të shtjelluar dhe efektive, funksionale në legislacionin ton se si duhet veprojmë ne ndaj kësaj mënyre të sjellurit të medias online e kështu me radhë, media sociale e tjera dhe. Qoftë për fushatat elektorale, por jo vetëm, nuk është puna vetëm për fushatat dhe për zgjedhjet. Është një përgjegjësi për jetën, për zhvillimin demokratik të vendit, ku këto mund të keq drejtojnë proceset e zhvillimit të vendit tonë. Siç kishin paralajmëruar, socialistët dhe Rithemelimi ran dakord të votojnë ligjin e shumëpritur për amnistin penale. Drafti do të miratohet në seancën plenare të sejntes dhe palët kanë rënë dakord që në amnistit mos përfshihen personat e hetuar nga SPAK apo të gjykuar nga gjykata e posaçme. Ndërkaq, parashikohet edhe falja e të gjithë protestuesve të opozitës përveç atyre që kanë dhunuar policët. Të gjithë ata që presin votimin e amnistisë penale të njëjtën do e marrin lajmin e mirë. Partia Socialiste dhe Rithemelimi kanë dakordsi për të votuar draftin, edhe me ndryshimet që ka propozuar këtë të mërkur opozita. Përsëris, gatishmërinë dhe votën pro të grupit parlamentar të Partisë Demokratike sa i takon amnistisë. Në amendamentet e dorëzuara në kuvend parashikohet falje të gjithë protestuesve të opozitës për jashtuar ata që kanë goditur punonjësit e policisë. Asnjë subjekt që deklaron pasurinë apo që është zyrtar publik, subjekt i posaçëm dhe që gjykohet nga gjykata kundër korrupsionit nuk do mund të përfitojë. Demokratët e Rithemelimit janë kujdesur për subjektet që janë objekt hetimi të SPAK-ut, apo ata të cilët janë në procese në shkallët e tjera të gjyqësorit. Edhe kolegu Saljani ka bërë një propozim apo një amendament që deputetët apo ish deputetët të mos përfitojnë nga amnistia dhe ky amendament është përfshirë. Por edhe ata që nuk përfitojnë lirin, do të përfitojnë ulje dënimi më të madhe se sa në variantin e parë. Opozita propozon që nga vitet e dënimit, prej kësaj amnistie, të zbriten 2 vite nga dënimi mbetur për gratë dhe 1 vit e gjysmë për burrat. Dakordësia u konfirmua dhe nga Ministri i Drejtësisë Ursi Manja, i cili reagoi me njëherë pas vendimit të kreut të grupit parlamentar demokrat. Me kënaqësi të veçantë konstatova se opozita mbështeti variantin e amnistisë propozuar nga Ministria e Drejtësisë dhe Qeveria Shqiptare, ku as nuk bëhej fjalë për amnistimin e subjekteve të SPAK-ut e të gjykatës speciale. Nuk e fshet dot kënaqësinë që siç e pata deklaruar publikisht për mediat përpara kuvendit, kur turbullia e një pjese të parlamentit e bënte amnistinë të dukej pa shpresë. Amnistia penale do të marrë të gjitha votat e deputetëve. Prej amnistisë përfitojnë rreth 700 të burgosur dhe rreth 2500 persona në shërbim prove. Edi Rama paralajmëron Gazmend Bardhin se jo vetëm nuk do të ketë interpelancë, por se edhe ai vetë do ta hedhë atë në gjyq për shpifje. Kryeministri e quan Gazmend B si një nga tre B-t, si Basha dhe Berisha që sipas tij kanë shpifur dhe kanë humbur gjyqet ndaj tij. Por Rama ngre pikpyetje të forta kur në fjalinë e fundit citon Kur'anin se të godasësh tjetrin me gënjeshtra është si të hash mishin e vëllait të vdekur.
Gazmend Bardhi nuk do të ketë mundësi ta ketë përballë në interpelancë në kuvent kryeministrin Edi Rama për të përgjigjur mbi akuzat që Demokrati i ka bërë për përfshirjen e vëllait të tij në grupin e trafikut të drogës në Xhibrak. Shefi i qeverisë ka kthyer përgjigje kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duke i sqaruar rregulloren e kuvendit. Interpelanca është kërkesa me shkrim që i drejtohet kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose çdo antar i tjetër të kabinetit qeveritar mbi motivet, synimet, qëndrimet e Këshillit të Ministrave lidhur me aspektet rëndësishme të veprimtarisë së tyre. Duke vënë re se akuzat, fabrikimet, fantazitë e një deputeti apo grupi deputetësh lidhur me familjarët e kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose të çdo antar i tjetër të kabinetit qeveritar nuk kanë asnjë lidhje me motivet, synimet, qëndrimet e Këshillit të Ministrave, kërkesa për interpelancë nga deputeti Gazmend B më gjen në pamundësinë plot për ta përmbushur. Rama i cilson gënjeshtra akuzat e Gazmend Bardhit ndaj vëllait të tij dhe i kujton atij një shprehje nga libri i shenjtë i Kuranit. Kush shpif është edhe më i dënueshëm se sa vrasësi dhe i paralajmëron flakët e ferrit për shpifësit më të tmerrshme se për çdo mëkatar tjetër, sepse të godasësh tjetrin me fjalë të pavërteta është njësoj si të hash mishin e vëllait të vdekur. Sipas kryeministrit, Bardhi duhet të presë spakun me durim. Të treja pyetjet që autori i zbulimit më drejton nuk kanë asnjë lidhje me asnjë realitet faktik. Ato burojnë thjesht nga hipoteza alucinante mbi të cilën ngrihet zbulimi i tij, ai edhe është kallëzuar menjëherë në spak nga vëllai im trafikant. Për më shumë rikujtoi këtu se ç'është në dorën e spakut, për çfarë do qoftë e për këdo qoftë, aq më tepër për tim vëlla, nuk është dot në gjuhën time. Kryeministri u kujton Berishës, Bashës dhe Bardhit që i quan 3B, 11 gjyqet e fituar andaj tyre për shpifje dhe paralajmëron padi të tjera me të cila do të përballen në gjykat për gënjeshtrat e thëna në adresë të tij. Por dosja e laboratorit të kokainës në Xhibrak është hetuar nga ish prokuroria e krimeve të rënda dhe tashmë konsiderohet e mbyllur. Shqiptar dhe kolumbian u dënuan me burg, por në asnjë nga fashikujt e dosjes nuk përmendet emri vëllait të kryeministrit apo dyshime të lidhura me të për përfshirje në këtë grup apo qoftë edhe për një xhiro me makinë. Në të gjitha vendimet gjyqësore të shkallëve të gjykimit në Shqipëri për dosjen Xhibraka, nuk rezulton të përmendet në asnjë fashikull hetimor emri Orsi Ramës. Nga hetimet e prokurisë së krimeve të rënda të kohës, gjatë 27 ditëve që u mbajt në përgjim, një nga krerët e këtij grupi kriminal, rezulton se të gjithë anëtarët e këtij grupi kanë komunikuar me njëri tjetrin, por jo me vllajin e kryeministrit Rama. Hetimet për laboratorin e ngritur në Xhibrak në fund të 2014-s për prodhimin e kokainës nisën me kërkesë të autoriteteve gjermane, që identifikuan se një nga 9 personat të dënuar tashmë nga drejtësia shqiptare ishte edhe një nga krerët e grupit kriminal. Bëhet fjalë për Ilir Hysenin, që është dënuar me 12 vite burg me vendim të formës së prerë, ndërsa për 8 personat e tjerë që u dënuan si bashkëpunëtor për prodhim kokaine dhe trafikimin e saj drejt Gjermanisë, u identifikuan nga komunikimet telefonike që Hyseni ka patur gjatë periudhës që është mbajtur në survejim dhe përgjim. Sipas dosjes hetimore dhe vendimeve të gjykatave, që tashmë kanë marrë formë të prerë, rezulton se Hyseni nuk ka asnjë komunikim apo kontakt me Orsi Ramën, personin që është kallëzuar në spak si pjesë e grupit kriminal nga ana e opozitës. Po kështu në tre vendime gjyqësore rezulton se në këto komunikime nuk është kapur asnjë bisedë apo kontakt që lidhte Ramën me këta persona, teksa edhe vëzhgimet ambientale të kryera gjithashtu kanë dhënë të njëjtin rezultat. Sipas dosjes thuhet se hetimet për të identifikuar personat e përfshirë në laboratorin e kokainës nisën pas informacioneve të përcjella në rrugë zyrtare nga autoritetet gjermane. Kryeministri Rama ka premtuar rritje pagash për ushtarakët këtë vit, si dhe ka konfirmuar premtimin e mëhershëm për rinisjen e prodhimit dhe eksportit të armatimeve made in Albania brenda vitit 2030. Deklaratat u bën gjatë prurimit të qendrës së re të inovacionit të sigurisë dhe mbrojtjes. Pagat për forcat armatosura do të rriten çdo vit. Lajmin e njoftoi kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij në ceremoninë e inaugurimit të Qendrës së Re të Inovacionit, Sigurisë dhe Mbrojtjes. Për herë të parë në trendin historik, pagat e forcave tona të armatosura rriten çdo vit, sikundër e kemi premtuar, dhe do të rriten përsëri këtë vit në mënyrë përsëri të ndjeshme.
Qendra e reinovacionit që u çel këtë të mërkur, sipas shefit të qeverisë, hap një tjetër faqe në modernizimin e ushtrisë shqiptare. Për të përgjigjur sfidave të reja dhe për të përgjigjur këtij niveli të ri të angazhimit që ne kemi në bazë të vizionit ton për forcat armatosura të Shqipërisë 2030, një strategji e ushtarake dhe një plan i i zhvillimit afatgjat të forcave të armatosura janë tani më gati, dhe do i nënshtrohen procesit të ligjvënies në kuvend, ndërkohë që po përgatisim edhe platformën e re të zhvillimit të industrisë ushtarake. Në fjalën e tij, Rama theksoi ambicien që brenda vitit 2030 do të kemi eksporte ushtarake të markës Made in Albania. Ambicia jon është që brenda vitit 2030 ne të kemi edhe eksporte ushtarake të markës Made in Albania. Për këtë jemi me fat, për jetë vërtetës, sepse jemi një vend i vogël, por kemi aleat të mëdhenj. Në sfidën ndaj sulmeve kibernetike, qeveria ka siguruar një buxhet të veçantë dhe për mbrojtjen ndaj këtyre sulmeve, zëvendës kryeministria Belinda Balluku deklaroi se veç sektorit publik, edhe bizneset duhet të investojnë në këtë drejtim. Siguria kibernetike mbetet një sfidë së ardhmes. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku në një tryezë simulimi për krizën kibernetike vuri theksin në rëndësinë e edukimit mbi rritjen e njohurive ndaj të tilla sulmeve. E gjithë tërheqja që sot të rinë, të rejat apo dhe vetë bizneset kanë ndaj inteligjencës artificiale dhe gjithçka tjetër do të ndodhë në të ardhmen, kërkon një mbrojtje kibernetike të perfeksionuar, që duhet nisë nga edukimi i brezave të ri, por edhe i atyre më në mosh, pasi është një sektor i ri, është një fushë re, me të punojmë të gjithë pak nga pa, dhe deri tek nivelet më të larta të qeverisë, të institucioneve të pavarura dhe të bizneset privat pa dyshim. Balluku theksoi rëndësinë e investimeve nga ana e bizneseve. Sipas zëvendës kryeministres, edhe bizneset duhet të investojnë në sigurinë kibernetike, pasi kjo e fundit kërkon bashkëpunim të gjithë sektorëve. Ka qenë rrugë e vështirë. Ka qenë rrugë e vështirë për të bindur edhe partner të tjerë, si që është sektori privat. Siguria kibernetike nuk bëhet me ishujt e izoluar. Nëse vetëm administrata dhe qeveria shqiptare do të investonin në këtë drejtim dhe biznesi privat do të qëndronte të jashtë, do ishte e pamjaftueshme. Ministria ndër të tjera tha se një buxhet i veçantë do të jepet nga qeveria për mbrojtjen e sulmeve kibernetike. Dy të rinj Shkodran u arrestuan një ditë pas aksidentit tragjik në Kylçyr, ndërsa një tjetër u shpall në kërkim. Ata akuzohen si pjesë e grupit kriminal që trafikonte emigrantët e palishëm nga vendet e lindjes. Mësohet se tre nga viktimat e aksidentit tragjik janë identifikuar dhe janë shtetas nga Pakistani. Vlera e lekut është rritur ndjeshëm në 12 muajt e fundit, moneda kombëtare shënoi një forcim prej 12% brenda një viti. Banka e Shqipërisë në raportin vjetor analizon se ky trend ka patur impakt pozitiv në ekonominë shqiptare dhe inflacioni ka rezultuar më i ulti në rajon, si dhe ka ndikuar pozitivisht në forcimin e stabilitetit financiar në vend. OSHE do të falë 70% deri në 100% të kamat vonesës së borxheve deri në vitin 2022 me kusht që faturat nga individët dhe bizneset të kenë shlyer çdo faturë të viteve 2023 më pas. Qytetarët dhe bizneset që kanë fatura të papaguara të energjisë elektrike deri në fund të vitit 2022 mund të shlyejnë ato me këste. Një zjarr masiv ka përfshir kurorën me pyje kryesisht me ahet fshatit Niç në njësinë Dardhas të Pogradecit, dyshohet që zjarrvonia të ketë qenë e qëllimshme. Prania e erës ka bërë që flakët të përapen me shpejtësi. Pas marrjes së njoftimit në zonë, kanë shkuar inspektorë të pyjore, zjarfikës dhe banorë të fshatit, të cilët po punojnë në kushte as pak të favorshme për izolimin dhe fikjen e flakëve. Ky është rasti i dytë i zjarrvonjes në zonat malore të Pogradecit, pasi pak ditë më parë një tjetër zjarr u izolua dhe u fik në pyjet e njësisë Velçan.
Mirë, mbrëmjen e sotme në Fokus do kemi ngjarjet e aktualitetit. Me mua në studio është bashkuar eksperti siguri zoti Fation Softa. Zoti Softa, mirë mbrëma dhe faleminderit që jeni në ora e mbrëma, faleminderit juve. Zoti Softa, sot mori dakordsin në konferencën e kryetarëve vetëm me votat e mazhorancës, Komisioni Parlamentar për Dezinformimin dhe të njëjtën në fakt pritet që të kalojë në kuvent për të marrë edhe votat e posaçme. Një komision i cili për qëllim ka luftën kundër ndikimit uaj në mediat shqiptare, siç janë ndikimet nga vendet armiqësore. Por për ju si një ekspert i sigurisë, sa e nevojshme është ngritja e një komisioni të tillë dhe çfarë rrezikshmërie kanë mediat shqiptare për të rënë në ndikimin e vendeve si Rusia, Irani apo Kina? Sigurisht ngritja e komisioneve parlamentare është diçka pozitive, sepse është në jetën parlamentare që këta grupe inspektimi të kenë mundësi të hetojnë, të grumbullojnë fakte lidhur me shkallën e abuzimit apo jo në shumë sektor. Që her pasere ka qenë në luftën e opozitës shqiptare për mohimin apo jo të komisioneve parlamentare, të cilët asgjë nuk bëjnë negative përse e shëndoshin po e qyjmë dhe jetën parlamentare. Fund fundit është në funksionin e parlamentarëve që të mbikëqyrin, të kontrollojnë, të inspektojnë dhe fusha të cilët kanë interes. Por ky komision është një komision i një rëndësie të veçantë, duhet thënë, sepse kemi të bëjmë me dezinformimin në media nga vende jo armiqësore. Shiko, jemi, Shqipëria është në prag të zgjedhjeve, pra vitin që vjen ne kemi zgjedhje, ashtu sikurse edhe Bashkimi Evropian është 400 milion njerëz shkojnë për të votuar për vendet e Bashkimit Evropian dhe atje ka pasur një ngritje të iniciative për të krijuar një summit me disa ekspert, kryesisht nga qeveritë, nga shoqëria civile dhe fusha të tjera lidhur me këtë fenomen, pra përflasim për disinformimin. Sot me fokus është inteligjenca artificiale e cila kthehet dhe bëhet një vëmendje e shtuar për shkak të informimit të gabuar apo të qëllimshëm. Ditën e sotme në konferencën e kryetarëve, a duhej që edhe ky komision të merrte votat e opozitës? Unë mendoj që patjetër duhet të jetë dhe opozita, sepse nuk mund të jetë një krah. Janë dy krah të njëjtit trup, ku qëllimi i tyre është patjetër mirë funksionimi institucioneve dhe aq më tepër mbrojtja dhe sidomos ndaj abuzivizmit apo disinformimit i cili duam apo s'duam është një element i rrezikshëm për demokracinë. Por pse këto vende armiqësore siç janë Irani, Rusia dhe Kina kërkojnë të kenë ndikim në mediat shqiptare? Jo vetëm në mediat shqiptare, në tërsi në vendet e Bashkimit Evropian ka një tendencë të këtyre vendeve, Kina, sikurse e thatë, Rusia dhe vende tjera, të cilët kërkojnë që të kenë influencat e tyre. Dhe lufta për influenca, për zonë influenca, për geopolitik, po në Shqipëri që shkon. Po dhe Shqipëria është një vend shumë i rëndësishëm, e parë është antar i NATO-s, pozicioni i saj, qëndrimi i saj, vëmendja e shtuar e vendeve të Bashkimit Evropian, duhet kuptojmë dhe duhet të shohim që në vetëm Shqipëri ka ndodhur që në një nga vendet e Bashkimit Evropian të kishim të gjithë qeveritë presidentët, kryeministrat e vendit që humblodhen dhe patën ato samita apo aktivitete në Shqipëri. Shqipëria është kandidate, ashtu si dhe disa vende të tjera të Bashkimit Evropian për të qenë anëtarë të Bashkimit Evropian. Dhe si një ekspert sigurie që ju jeni, çfarë fokusi apo çfarë duhet të ketë në vëmendje në veçantë ky komision? Ky komision do të ishte ndoshta do të kërkonte më shumë një transparencë edhe për publikun, po edhe në raport me dakordsin, po themi, qoftë me opozitën shqiptare, lidhur me misionin që ka. Sepse është shumë rëndësishme, sepse nga që është një çështje sensitive, edhe këtu mund të kemi edhe paragjykime, apo mund të kemi edhe si një front ku politikat mund të ndeshen, edhe për qëllime elektorale, lidhur me publikun që duhet të informohet për rëndësinë e këtij komisioni, ashtu si edhe shumë komisione tjera. Është një komision i rëndësishëm dhe ka një rëndësi të veçantë lidhur me desinformimin, sepse ajo ndikon shumë në mënyrë negative edhe tek vetë votuesit. Dhe këtu ka interes, sepse shpeshherë ne kemi thënë dhe kemi dëgjuar që lufta dhe betejë, qoftë edhe midis forcave politike, ka qenë për përdorimin e parave ruse, për investime ruse etj etj. Dhe kjo... deri ku mendoni ju se ka shkuar ndikimi rus, iranian apo kinez në mediat shqiptare?
unë nuk mund të mendoj, unë analizoj, dhe analiza ime shkon që janë institucione shtetërore, ata dhe mekanizmat parlamentar të cilët duhet të jetojnë këto. Pra nuk do të shkojmë vetëm tek betejat dhe kërpërplasjet, po do të shkojmë tek informacioni. Dhe informacioni duhet vi në rreth institucioneve, si kurse është shërbimi informativ, pra ne kemi disa institucione të cilët duhet të funksionojnë. Dhe duhet të jenë këta, qoftë edhe hetime, apo prokuroria, që në rastet e kallëzimeve, apo në rastet e indicieve, mund të kemi fillime për hetime nëse ka apo jo përdorim të financave të huaja. Dhe nëse ka financime të huaja, kjo është e thjeshtë për tu zbuluar, sepse mund të kërkojmë financimin e partive politike, financimin e shoqatave apo të shoqërive civile, apo të mekanizmet të tjerë të cilët kanë një ndikim në publik. Ditën e sotme, kuvendi, në fakt, kryetarja, Lindita Nikola, i është drejtuar edhe me një letër Departamentit Amerikan të Shtetit, ku i kërkon ndim për ngritjen e komisionit. Por, zoti Softa, pse kërkohet edhe ndim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ku apo si mund të ndihmojnë ata? Po nuk mendoj që duhet kërkosh ndihmë për ngritjen e një komisioni. Ndihma ndaj vendeve aliate, në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund vi në forcimin e institucioneve, të cilët kanë për detyrë hetimin, kanë për detyrë kontrollin, kanë për detyrë përveç parlamentit shqiptar. Pra, ne nuk po flasim që të kërkojmë ndihmë për të formuar një ligj apo se si mund ngrihet një komision. Po kërkohet një partneritet i gjitha institucionet të cilët merren me elemente sigurisë, se nuk është vetëm parlamenti, po janë të gjitha institucionet funksionale të shtetit të cilët merren me elemente sigurisë kombëtare. Nga analiza apo ndoshta edhe faktet që ju mund të keni, a mendoni ju se nëpërmjet mediave shqiptare vendet jo miqësore kërkojnë destabilizimin e Shqipërisë, por edhe të Ballkanit? Sot lufta hibride dhe lufta kryesisht informacionit dhe disinformacionit është një nga luftat kryesore që sot lufta bëhet në distancë, nuk është vetëm e ushtar. Ne kemi provuar që kur u sulmuan sistemet shqiptare përsa i përket sistemet digitale, ne pam që këta vende, në kryesisht Irani, sulmoi sistemet tona duke të dëmtuar infrastrukturën e një shteti. Dhe sigurisht që përdorimi i rrjeteve sociale apo informacionet që vinin nërmet Telegram, ishin pikrisht këto informacione që ata i hidhnin për publikun, sepse bërin thirrje dhe që publikun shqiptar, votuesve shqiptar që të ndikojnë në përmbysjen e një sistemi apo të një qeverie lidhur me këta informacione të dala nga marja apo thyrje e sistemi digitale. Prandaj, kjo është ajo lufta që ne themi, është një luftë që kërkon një mbrojtje, por jo vetëm mbrojtje, kërkon edhe një edukim mediatik, sepse nërmet një edukim mediatik dhe kontrolit, po themi, të një informacioni që do tjetë një informacion edukus dhe të mos jetë një informacion që të jetë disinformus dhe nëse do të përdore dhe nëse do të ketë raste të disinformacioneve, do të hetohet në kuptimin që për çfarë është përdorur dhe në çfarë niveli dhe kush ka qenë qëllimi. Dhe nëse mund t'jenë përdorur sistemet, po themi, të inteligjencës artificiale, ku her pas here mund të përdoren dhe mund të shërbejnë si burime për disinformim të qytetarëve shqiptar. Dhe duke qëndruar te dezinformimi, destabilizimi, inteligjenca artificiale, a mendoni ju se ka politikanë shqiptar që financohen për të bërë propagandë jo vetëm pro-ruse dhe si bëhet kjo lloj propagande? Ne kemi parë që shumë qeveri në vendet e Ballkanit janë të financuara nga vende jo miqësore. Flasim influencat ruse apo kineze, sepse janë investime të cilët vijnë në mënyrë të tërthort në element. Pra nuk përjashtohet mundësia që edhe në Shqipëri të ketë politikanë të financuar? Asgjë nuk mund të përjashtohet. Nëse ne themi duhet bëjmë një radiografi apo duhet bëjmë një hetim, asgjë e keqe nuk është. Nëse ky hetim do të jetë transparent dhe do të tregohet dhe qartë qëllimi i tij. Sigurisht që këtu do të jetë opozita shqiptare, sepse edhe ajo është pjesë e jetës parlamentare, dhe ajo përfaqëson një pjesë jo të vogël të elektoratit shqiptar, dhe në fund fundit ky është parlamenti i Shqipërisë dhe parlamenti i Shqipërisë duhet ta ketë në misionin e tij ngritjen e komisioneve hetimore, jo vetëm për desinformimin, por për gjithë jetën publike apo për fondet publike apo për gjithë ato që janë paraqitur. Opozita në fakt jo se nuk ishte pjesë, por nuk ka pranuar vetë, ka dhënë votën kundër. Por megjithatë zoti Softa duat
të ndalem edhe te një tjetër ngjarje. Një aksident tragjik ndodhi vetëm një ditë më parë në zonën e Kulcyrës ku humbën jetën 8 persona me styre edhe shoferi i mjetit me të cilin ai po transportonte 7 emigrantë të palishëm. Policia ka arritur të arrestoj 2 persona dhe ka shpallur në kërkim një tjetër person që ka qenë pjestar i këti trafikimi. Por, si një ekspert sigurie, çfarë tregon për ju kjo ngjarje ku përveç se kemi të bëjmë me viktima, kemi të bëjmë edhe me një rjet të trafikut të emigrantëve të palishëm? Së pari, kjo është një ngjarje rëndë e cila ka 2 plane. Plani që nërmjet aksidenteve në Shqipëri po humbin jetë njerëzish, pavarësisht se janë emigrant apo janë të palishëm, por ne kemi humbi jetës në rrugët e vendit, dhe e dyta evidentoi një problem shqetësus që lidhet me kalimin klandestin të të huajve, kryesisht nga vendet treta, nërmjet territorit shqiptar. Kalimi tyre nuk mund të jetë kurrë rastësor, janë kanale të komunikimit, të cilët e favorizojnë këtë lloj kanali për shkak të pozicionit gjeografik që ka Shqipëria. Dhe këto vijnë nga Greqia, kryesisht nga Greqia, pra nga kjo zonë, përshkojnë gjithë territorin dhe kalojnë orë nërmet Malitëzi ose nërmet Kosovës për të vazhduar rrugtimin e tyre drejt vendit Bashkimit Evropian. Një nga shqetësimet që sot Bashkimi Evropian ka paraqitur është pikërisht mënyra e filtrimit të huajve që kalojnë dhe vijnë në këto vende, sepse mund të deportojnë dhe mund të kemi elemente të tillë që janë të investuar apo të shtyr apo të pjesë e grupeve të terroriste, siç është ISIS, të cilët paraqisin një rrezik edhe për sigurinë kombëtare. Po, këtë do thosha, në këto raste kemi të bëjmë edhe me kërcënimin e sigurisë kombëtare. Kjo është një element i sigurisë kombëtare, nuk do ta shikojmë vetëm në anën humane të fatkeqësisë që ka ndodhur, madje kur ka fatkeqësi të tilla humbje masive, ne mund të kishim, po themi, si ka ndodhur në shumë vende të Bashkimit Evropian apo vende tjera, edhe një ditë zije, po themi, për shkak të humbjes njerëzore, sepse sidoqoftë ato janë jetë njerëzore. Por ndërkohë kjo nuk mjafton, por duhet të kemi një hetim i cili duhet vi si ka mundësi që territori shqiptar her pas here përshkohet nga persona të cilët janë të paidentifikuar. Ne pam që nuk mund të jenë thjesht një person që merr një mjet dhe do të qisi bukën e gojës për nga ky transport, por duhet ta shikojmë që pse kjo linjë funksionon në këtë mënyrë. Kush mund të jenë prapë atyre? Pra nuk po flasim për shoferin apo për ata që bënin gomone dikur që i pagunin, i punsonin dhe merrnin 300.000 lekë për çdo udhtim që bënin në Adriatik, por duhet të shikojmë këta kush janë prapë atyre, kush janë organizatorët dhe si lidhen këta grupe që bëjnë këtë lloj trafikimi. Sepse prapë atyre ka patjetër grupe kriminale të cilët merren jo vetëm me trafikimin, por edhe me deportimin e tyre drejt territoreve të Bashkimit Evropian. Zoti Softa, kënaqësi që ju kisha këtë mbrëmje në studio. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Mirë, do shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi pas pak. Mirë, jemi rikthyer sërish në program, me mua në studio, bashkohet nëpërmjet një komunikimi të drejt për drejt gazetari Trashëgim Sokolaj. Trashëgim, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në orën e fundit. Mirëmbrëma, faleminderit dhe juve. Trashëgim, doja që së bashku të shikonim fillimisht faqen e parë të ABC News dhe më pas të vijonim tej edhe me mediat e tjera online. ABC News, kush i financon portalet dezinformuese? Topalli i zbulon shtetet, Rada e përdorin median shqiptare për t'i cituar në vendet e tyre. Shqipëria do të luftojë dezinformimin duke bërë edhe ndryshime ligjore përmes të cilave do të mbyllen media tradicionale si televizionet dhe radiot, apo edhe portalet dhe llogaritë në rrjetet sociale të kompanive apo individëve, të cilët manipulojnë publikun. Komisioni i posaçëm duhet të propozojë ndryshime ligjore për të forcuar rregullat e funksionimit të mediave duke lejuar deri në mbylljen e këtyre llogarive shpifse apo manipuluesme. Lidhur me këtë është diskutuar në emisionin Real Story ku gazetaria Aida Topalli ka deklaruar se portalet dezinformuese kanë lidhje me Rusinë, Iranin, Kinën dhe Turqin. Janë ndërsa gazetari Ardit Rada ka deklaruar se për interesat ruse në Shqipëri punon më tepër shërbimi iranian. Sa kaq ai ka theksuar se këto shërbime përdorin mediat shqiptare për t'i cituar në vendet e tyre. Janë këto deklaratat e bëra nga dy gazetarët si dhe eksperti Ervin Karamuço vetëm pak më parë në emisionin Real Story.
këtu në ABC News. Ndërko, Java News, pikale, zjarë në niqë të Pogradecit, bashkia zjarëfikës e banorë përpunojnë në kushte aspekt të favorshme për shuarjen e flagve. Ka zjedhur këtë lajm të fundit, Java News, pikale, për të hapur faqen e parë. Ndërko, Gazeta Tema, Rama ekspozon trurin e ri teknologjik të ushtris, Moska do përdoret për sulme hibride ndaj nesh. Mëtej, koa jon, ka zjedhur reagon e Rion Veliaj, ndonjëherë duhet t'u japësh njerëzve të sqarojnë problemet me drejtësinë. Mëtej, lexo.al, faqen e parë të saj e hap me lajmin me titull Ne i shërbejmë të gjithëve, Albin Kurti viziton komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Dhe mëtej, shqiptaria.com, çelët qendra e inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes, Rama brenda 2030-s, eksporte ushtarake made in Albania. Doja të vijoja mëtej me Agjencinë Telegrafike Shqiptare, ambicia jon Rama, eksportet ushtarake të markës Made in Albania brenda vitit 2030, Balluku, buxhetet të veçanta për zhvillimin e mburojave kibernetike në sulm prej Korikut të vitit 2022. Doja të ndalesha dhe në dy media të tjera online, e para Kosova Press, Quinti, i shkon në zyrë Osmanit, marrin pjesë edhe Kurti e Konjufca. Dhe mëtej, ora 24, media e Maqedonisë së Veriut, Ilira Sani, korrupsionit duhet të trajtohet në mënyrë serioze. BDI kërkon vendim për gjukacit. Ishin këto trashëgim, disa nga titujt kryesor mbrëmjen e sotme në mediat online. Nuk e di për ty çfarë titulli ka patur rëndësi mbrëmjen e sotme. Të paktën për mua dy janë ato nga ngjarjet kryesore. Komisioni parlamentar që u votua ditën e sotme apo u miratua në konferencën e kryetarëve vetëm me votat e majorancës, pra Komisioni për dezinformimin, dhe gjithashtu amnistia penale e cila pritet që të kaloj ditën e nesërme në kuvend. Po, në fakt, sa e përket amnistis, duket që ka një zhvillim pozitiv dhe është zgjidhur ai gërçi për shkak të kuorumit të votave që nevojiten për ta votuar në parlament, dhe kjo është një zhvillim pozitiv sepse përfituesit të amnistis nuk kanë ngjyrë politike. Dhe normalisht, duke qenë se është një amnesti që nuk është bërë prej disa vitesh, ka disa arsye pse bë, dhe një nga arsyet kryesore është edhe le të themi për të kontribuar sadopak në çështjen e mbipopullimit në burgje, dhe po ashtu edhe për të lehtësuar sadopak nga dënimi ato persona që klasifikohen ose që janë vlerësuar si të rehabilituar. Ndërsa me të drejtë ju e thatë që çështja tjetër e rëndësishme lidhet me kërkesën e grupit parlamentar të majorancës për ngritjen e komisionit për dezinformimin dhe trashëgim. Dua të flasim pak më vonë për këtë çështje. Fillimisht doja që së bashku të hidhnim një sy edhe medias së shkruar, për shembull Gazeta Tema, faqen e parë të saj hap deklarata bomb, dy politikan shqiptar tek Putini. Amnistia penale, pse po të gati për votimin në kuvend, ndryshimet në draft, është lajmi i parë në gazetën Panorama, dhe Gazeta Fjala, faqen e parë të saj hap me amnistia penale, kalon sot në parlament. Pra, me sa duket edhe vëmendja e medias së shkruar, mbrëmjen e sotme është pikërisht e komisioni parlamentar që pritet të ngrihet në lidhje me dezinformimin dhe gjithashtu amnistia penale. Por, trashëgim, ju jeni gazetar me një eksperiencë të gjatë në media, duke u ndalur te komisioni për dezinformimin, deri ku ka shkuar ndikimi rus, iranian dhe kinez në mediat shqiptare? Shikoni, është për të evidentuar fakti që sulmi kibernetik që u zhvillua ndaj Shqipërisë vitet e fundit, i cili është përsëritur në disa episode, dhe për këtë arsye nuk mund të jap një referencë kohore të saktë. Nga tre IP-t që kanë vepruar për të bërë ndërhyrjet kryesore që kanë realizuar këtë sulm kibernetik, një prej tyre është nga Irani, një tjetër është nga Rusia dhe pastaj një IP tjetër është nga vendet e tjera. Që këtu duhet të kuptojmë që ka një fluks ndërhyrjesh ose tentativash për ndërhyrje nga jashtë në Republikën e Shqipërisë, ashtu si kurse në disa vendet e Balkanit, të cilat kanë për synim që të ndikojnë në punën e institucioneve shqiptare, të ndikojnë realitetin që po ndodhë këtu, por të kenë, le të themi, një ndikim edhe në opinionin publik.
Prokuria shqiptare ka dërguar letër porosi jashtë vendit në Iran dhe në Rusi për të identifikuar dhe për të kontrolluar këto ambiente nga ku është bërë ndërhyrja kibernetike në dëm të infrastrukturës së shtetit shqiptar. Dhe sot që flasim, nuk ka një përgjigje le të themi për këto prova apo për këto informacione që janë kërkuar. E përmenda këtë episod për të treguar që interesi për ndërhyrje duket se është i drejtë për drejtë për shkak të ndikimit që Shqipëria ka në rajon, si një vend i cili ka promovuar dialogun, stabilitetin dhe qasjen pro-europiane, pro-euroatlantike, si një vend antar i NATO-s, si një vend i cili javët e fundit ka përruar një bazë operacionale të ajrore të NATO-s në vend, si një vend i cili po negocion për dy bazat të tjera për mjetet detare të aliancës në bregdetin shqiptar. Dhe normalisht, me sa duket interesi për ndërhyrje dhe interesi për ndikim është shumë i madhë. Dhe në rasin konkret, ka pasur disa raporte dhe disa shqetësime të autoriteteve amerikane për financime dhe për ndikim të Rusisë, jo vetëm specifikisht në Shqipëri, por në disa vende të Ballkanit. Për shembull, në Malin e Zi, persona të cilët tentuan të organizojnë një grup shteti dy vite më parë, është pretenduar që ishin stërvitur nga grupe pro-ruse. Në Bosnjë, Rusia është evidentuar se ka mbështetur nëpërmjet strukturave të saj elemente ekstremist të cilët dihet se çfarë realiteti kanë krijuar atje. Sa i përket Kosovës, incidentet e vitit kaluar në veri të Kosovës, me pasojë vrasjen e një punonjëse të policisë së Kosovës dhe bllokimin e kufirit me kamion dhe me mjete tjera të rënda për disa javë rradhazi, ka pasur raportime se një pjesë e këtyre personave të cilët i kanë kryer këto akte kanë qenë të stërvitur nga grupe të ardhura nga Rusia. Por, trashëgim, duke qëndruar tek Shqipëria, si arrin, në çfarë mënyre arrin të ndikojnë këto vende jo armiqësore, le të themi, në median shqiptare, në gazetarë të veçantë, ka politikanë që financohen nga këto vende për të bërë propagandë pro-ruse? Pikërisht atë isha duke konkluduar. Në rastin konkret, për shembull, ne nuk mund të flasim akoma pa pasur një raport apo pa pasur një informacion konkret se në çfarë mase dhe në çfarë mënyre është realizuar kjo. Por dokumenti i propozuar nga deputetët e majorancës presupozojnë që ka pasur sponsorizime indirekte apo reklamime nëpërmjet rrjeteve të tyre të bashkëpunimit për të përhapur një propagandë të caktuar. Dhe normalisht këtë mund ta themi që propaganda që përhapet lidhet me integrimin e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, pra synohet dëmtimi dhe dekurajimi i këtij procesi, lidhet me marrëdhëniet e vendeve të Ballkanit me NATO-n dhe është dokumentuar fakti që Rusia ka tentuar ta dëmtojë marrëdhënien e Malit të Zi dhe të Maqedonisë së Veriut me NATO-n, ta pengojë antarësimin e këtyre vendeve në NATO. Shqipëria është vend antar, por sidokudo ndërhyrjet e Rusisë janë të vazhdueshme dhe tentativat janë të vazhdueshme dhe në këtë rast në Shqipëri specifika është sipas informacioneve që un kam, specifika është që t'jenë përdorur platformat të komunikimit online dhe platformat të rrjeteve sociale për të shpërndarë mesazhe kundër proceset e demokratike, mesazhe të cilat synojnë që të krijojnë një imazh tjetër për realitetin e ngjarjeve që po ndodhin dhe të pengojnë proceset për stabilitetin e vendit. Konkretisht mbetet për të parë nga komisioni se kush janë këto subjekte dhe këto individ që e kanë bërë, por në qoftë se i hidhim një sy të shpejtë mesazheve që shpërndahen në rend kronologjik, nuk është e vështirë për ta kuptuar. Qartë. Megjithatë, çdo gjë mbetet për tu parë ditën e nesërme ku pritet që ky komision të votohet në kuvent, por gjithashtu edhe amnistia penale. Trashëgim Sokolaj, të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit.
Ndërkohë abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në koreale, por gjithashtu po në koreale, na dëgjoni në frekuencën e radios ABC, 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.